Unë fakt, si mas informacione që me ndonë nga kolege tona punëtorët në kuvend, ato kanë parë që kanë hyrë dikon një 4-5 punëtore të reja cilat nuk i kanë njohur më herët. Dhe që ka mund të themi rreth kësaj, greva po vazhdanë, ne nuk kemi diçka asgjë zyrtare, normal që ne po vazhdojmë me greven dhe normal që po i mbledhemi gjitha materialet që i kemi, që në rast se ndodhë diçka, normal që në rrugë ligjore ne du të ndjekim atë. Kompania ka bo shkeli ligjore gjatë periudhës që ne kemi kaluar, dhe mund kemi hyrë të hanën në javën e 9 të greves, ku 4 grevista e kanë thyrë greven sepse kanë qenë familjare të kompanisë, dhe shkurja e 4 punëtorëve të reja sot aty është bo thyrje ligjore, sepse gjatë kohës greves nuk guxon askush që të qënë punëtor të tjerë, po thyrja tjetër është ajo që kuvendi i Kosovës sot ka fut brenda 3-4 personat të cilët nuk dihet se kush janë. Për të futur në brendësinë e kuvendit, normal që kuvendi dhe sigurimi kuvendit dhe tjerë duhet me ditë kush po hynë, po në fakt, sot në kuvend kanë mujtë me hy 4-5 persona të cilat vërtet nuk ditë kush ai. Dhe, këte duhet të them, që këta punëtor që kanë hy, nuk kanë qenë punëtor që jenë marë punëtor të ri, po këta punëtor jenë marë nga një vend tjetër të azomë, si kur në Universitetin e Prishtinë dhe Qendrën Mjedisi Familjare, atje kanë lëshu punën, atë punën që e kanë kryer sot, nëse kanë kryer punë këto, nuk e di, do unë u dashtë me i zavendësu kolegët e tjera, që do thotë, punëtorët e sektorit përjat Kosovës shpesher për interesat të kompanive, për dëshirat të kompanive, një punëtor nga rëkote edhe me punë e dy punëtorve, me qka, që mund të themi, sot ka pas një përplasi, po thomë kështu idesh, përplasi të ligjeve, sepse pas një dokument të hynë punëtore në fillim u kanë thonë se nuk mund të hynë mrena, pasi që juve ju ka skadu kontrata. Në fakt, kontrata ju ka skadu me kusht që po të ishte një kompani tjetër. Kompania ka negociuar, kjo kontrat është me negocim, dhe kjo kompani, do me thonë, ka marë për obligime që ka obligime, edhe këta punëtorë që ka qenë mrenda, ne kemi luftuar për 2 muaj e gjysë, vetëm dhe këtë të themë, kemi luftuar për 2 muaj e gjysë me një kërkes të drejtë që të rritë të paga, dhe në moment kër tani është rritë paga, faktisht ne pas mi bo